Krishnik Spahiu nxjerr detajet e forta brenda selis blu, nuk është Basha. Ishkreu i Alancës Kuqezi Krishnik Spahiu paralajmëron zhvillimet e reja brenda Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit. Ai tha se Kryedemokrati nuk është drejtues i vërtet i Partisë Demokratike, por sipas tij qëndron Ali Berisha. Dhe kjo do të vërtetohet sërish kur ai të publikojë listën e deputetëve 6 minutat e fundit para skadimit të afatit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Postimi i Krishnik Spahiut. Javën e kaluar isha në Shqipëri për të festuar me të afërmit e mi vitin e ri. Në një nga restorantet e Tiranës ku po drekoja, takova rastësisht 4 miq dhe mikesha të mia, antar dhe antare të kryesisë së Partisë Demokratike. Ula 5 minuta për të ngritur një dolli dhe për t'i uruar fitoren. Të katërve ju iku fytyra dhe ju ngeli gjeli në gryk. Ç'keni ore ju thash, sepse gjykova që ata menduan se po bëja shaka dhe ironi. Çfitore Zeza mu përgjigja ajo që është antarja më aktive në media nga drejtuesit e Partisë Demokratike. Kemi 3 muaj që duam të kontaktojmë Lulin, por nuk na hap telefonin. I dërgoj mesazhe, por nuk na pret në takim. Nuk u çudit as pak. Kjo është një histori që përsëritet tash e 30 vjet. Kjo nuk është sjellja e Lul Bashës, por e Sali Berishës. Ai izolohej 6 muaj para zgjedhjeve dhe i publikonte listat e deputetëve 6 minutat e fundit para skadimit të afatit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. I ka pas traditë që t'i vras politikisht miqtë e tij në minutën e fundit me qëllim mos t'ju jap kohë atyre, as të shkojnë te kundërshtari, por as të kandidojnë si të pavarur në zgjedhje. Thjesht i djeg të gjithë në minutën e fundit pasi u ka dhënë besën dhe pasi i ka futur në familje. U thash me qetësi 4 miqve të mi në Partinë Demokratike, mos e fajsoni Lul Bashën, as Besnikun, as Jarin, as Gencin. Ata janë rob kot, listat i ka Sali Berisha në gjirin e Lalzit dhe po i konsulton me familjen e ti. A ju kujtojt zhurma dhe reklama e para 6 muajve në Komisionin e Besnikut dhe Gencit, ishin 6.000 kandidat dhe mbetën 1.000 emra për deputet, që nga ju dit plasi lufta. Listat u futën në sirtarin e Saliut dhe Komisioni Besnikve u shpall në kërkim. Nuk i gjen askund, nuk flasin më për lista dhe konkurrencë. Ndërkohë alatët kërkojnë lista nga Basha dhe ai shmanget. Gënjen çdo kënd, gënjen komisionin, alatët, kryesin, kandidatët. Gënjen jo se është mashtrues, por as ai nuk e di kush do të jenë listat sepse ja jep Berisha minutën e fundit. Listat e opozitës nuk i bën as Besniku dhe as Jari, por Berisha dhe Meta. Ata do të ndajnë tortën e ushtarve. Deratere nuk do të ketë as mbledhje kryesie dhe as komisioni. Ndërkohë kryetarët e degve po largohen, ka plas lufta e hapjes së dosjeve si spiuna. Modeli Gurakuqi nuk është i veçuar, pas 2 muajsh do të dalin me mira Gurakuq. Ora e shturjes totale të opozitës po afron, duroni dhe 2 muaj dhe do të shikoni. Ndërkohë Genci, Jari dhe Besniku as familjen e vet nuk do ta fusin dot në lista. Ata i duen Spahiut që pas humbjes së 25 prillit t'i përdor si alibi për fajin e humbjes, nuk e kishte lulëzimi i tij në parti, por ish ministrat e vjetër të komisionit që do ju mbas Nami dhe Nishani.